Surja Et-Tekathur, Mekkase, 8 vargje. Bismillahi Rahmani Rahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Ju ka hutuar rivaliteti për të shtuar, derisa të shkoni në varre. Gjithsesi, do ta merrni vesh. Madje së shpejti do ta merrni vesh. Kujdes. Ah, sikur ta dini të vërtetën me siguri. Sigurisht që do ta shihni zjarrin flakërues. Pastaj me të vërtetë do ta shihni atë me syrin e sigurisë. Pastaj atë ditë do të pyeteni për kënaqësitë e kësaj bote.